3 kilometra është lartësia mes fshatrave Lojan dhe Miratoc, por via kufitare i qenë dang të fshatra djetë fishojnë relacionin e dy vendeve, që njëri është në zonën e Maqedonisë së Veriut e tjetri në Serbi. Majerët banorët kanë lëvizur në këmbë nga njëri fshat në tjetrin, me çka ka pasur edhe lidhje martesore, e që tani ma ata janë lidhur familjarisht. Por sot një Lojanas detyrohet të udhëtojë 33 km rrugë për të arritur deri në Miratoc. Autoritetet tashë 16 vjet në çdo cikël zgjedhor premtojnë hapjen e një pike kufitare ndërmjet fshatrave. Para dy muajve zëvendës kryeministri i qeverisë Bujar Osmani për TV21 tha se problemi për mos hapjen e kufirit Lojan-Miratoc qëndron te Serbia. Për momentin, qëndrimi zyrtar i Serbisë sa i takon pikës kufitare Lojan-Miratoc është se ata nuk kanë interes për të hapur këtë pikë kufitare për shkak se vlerësojnë se nuk është e kost efektive. Ose për shkak se sipas tyre, dhe do ju citoj qëndrimin e Serbisë, se 13 km afër asaj pike kufitare është pika kufitare në Tabanovc, dhe për disa kalime gjatë ditës ata nuk kanë llogari të mbajnë atje njerëz, të mbajnë infrastrukturë, mirë po ne këtu nuk i kemi ndalë për pjekjet. Për hapjen e këti kufiri folën edhe kryeministrat e dy vendeve, edhe Brnabić dhe Zaev, thanë se për momentin hapja e kufirit nuk është prioritet. Ja rëzumem da postoj neka... E di që ekziston nevoja për banorët e asaj zone, por nga konstatimet e grupeve të punës për këtë çështje, do të shohim në të ardhmen, a do të ketë logjik të hapet ky vend kalim kufitar. Kjo është çështje e resurseve, kohës. Nuk ekziston dilem politike apo çështje diskutueshme që i ikim ne, por kemi formuar grupe të punës të vlerësojnë se kjo pikë kufitare e vetëm 17 km larg kufirit shtetëror Tabanos pre shef, por për momentin nuk është prioriteti ynë. I bukollno se raboti za semestva, o tuka doagja. Bëhet fjalë për familjet në dy anët e kufirit dhe nga këtu vinë kërkesat. Këtu jemi që gjithçka të bëjmë për të mirën e qytetarëve, por duhet të gjejmë mënyrë se si do të mbajmë atë kufi, sa shërbime duhet të punojnë atje për oraret e punës, kështu që mbetemi të fokusuar në këtë çështje me qëllim që të dalim në shërbim të qytetarëve, por analizat janë për ato arsye se s'ka lavdi. Ndryshe marrveshja për hapjen e vendkalimit kufitar Lojan-Miratoc ka pasur në vitin 2005, por u bën 14 vjet. Dhe kjo çështje mbetet vetëm dëshire banorëve të dy fshatrave fqinj.